Një femre me bo kështu mas meje. Se për mua grack. Thik me dy presa, e di unë. Thik me dy presa. Me Rozonën që kam lejt, vallë, ne kom pa keq çike në valla. Keq të merr, të merr, se Rozona që s'di sa nuk është mirë. Pasha Allahun shkova bro, fol çka pa lidhje, veç me shti me kesh bro, pasha një Allah po burr. Nuk është mirë, vish për çata, vish për çata, nuk është mirë sa ekspozu, bro. Zote, po vlla. Mirë se i ka dalë loja. Po në unë rregull më burr unë unë dikën që të shoh keq, o burr. Me gripin e aton s'mund. Po në rregull më burr dikën që të shoh keq, bro, unë shkoj. Bro. Edhe unë. E po tash me bot, tash ti ti po e bë për loja, pa le më burr, drejt që jam këtë vend. Pa le burr. Vallai na she me në këtë sanu si një fillë që ka shumë, o burr. Xhen, nuk e kam unë çto me hi fillë që ka shumë, o burr. Unë shkoj, shkoj, s'di ça menon tjetri për mu, vëlla. Ajo më të bën lojën. Jo, jo, unë shkoj vëlla me kry detyrën tem. S'më intereson për ato, vëlla. Jo, vëlla jam. Le këto fora, burr. Jam konë një një tem, fell. E di që kom hek në depresion 3 vjetë. Se adhuroj ma acan, kur njetë. Për çka po them hekjo fellit. Për çka i kom thonë në vegrit, hekjo fellit, bo. Mos e provofsh mo, kur. Jo, kur një, po, unë për çka i tutna kësajna. Unë i tutna kur t'i shoh njerëz të hi fellit. Po, tutna. Ruhesh, normal. Po tutna më vëlla, se çash fellit që jam konë unë vëlla, shkon. Pi një gishti jam konë gjendje mi hi, mi kqyr qelizat këtu mrena, e pi qeliza me dal qysh janë kriju, e pi krijimit, kush qëndron mas krijimit, bob, të merrem konë unë pi felli. Për çka thom, hekjo fellit, bob. Se s'ko 3 vjet depresion, bob. Pi këtij sani. Jo, me marr pak më Pi këtij sani. Ka ecë shumë njerëz na për rrugë pasha shpirtin e nonës të kuku që këtë e kanë me mu. Që, këtë e kanë, këtë janë të më pasi noti, i hisha fellit të vlla. Pa fol kërkush me mu. Depresion vlla. Kërkuj si si ja duket sen vlla. Për çka mu më dhëm zemër kur të shoh dikon të them, "O, hekjo fellit më vjen me ta hi boks vlla." S'du me të pa.